cili thirret nga një prokurori, normalisht nuk I tregohet që shiko hajde me avokat, sepse personi thirret për të paraqitur dhe për të njohur përse është thirrur në prokurori. Pse them këtë gjë? Sepse në rast se ti je një person I cili do të jenë në jetim, ti e din herës në kaluar që të ndaj teje është në ngarkim një jetim dhe emri jot I është I regjistruar dhe ti nuk merresh më në cilësinë e person që ke dieni, po merr si I pandehur ose si person në jetim. Por që të vi një letër të thotë hajde me avokatin tënd, unë mendoj që këtu kemi të bëjmë me një keq interpretim, do të thosha në një anë dhe nga ana tjetër në një abuzim në aspektin e njoftimit, sepse kur kërkojmë personin, I kërkojmë edhe në adresën e banimit, edhe në adresën e punës. Unë e di që personat të cilët kërkojnë në adresën e punës, do të thotë që ka një problem dhe një dyshim mbi shpërdorimin e detyrës së punës. Dhe nuk thirret në shtëpi për shkak se ka një dyshim tjetër përse përket në një veprimtarie tjetër që mund të dyshohet personi. Prandaj unë e marr me rezervë këto thirrje që është bërë nga organi procedues që është prokuroria e posaçme, sepse nuk na ka ndodhur që të thotë hajde tani se ne mbaruam hetimet dhe tani mendojmë se ti ndaj teje do të ngrim një akuzë. Prandaj diçka nuk është mirë formuar, nuk është mirë dhënë në publik dhe nuk është në aspektin profesional ligjor për mendimin tim. Sepse në aspektin procedurial duhet të kuptojmë diçka. Kur ekziston kallëzimi penal, pra do të thotë që prokuroria brenda 15 ditëve bën regjistrimin e rastit. Mirë, jo do mos që të vendosi emrin e personit, po thjesht procedon për çështjen. Mirë, dhe kur procedon, ka afate 6 muaj 6 në prokurorinë e posaçme. Tani, rasti është denoncuar në 2021. Nga 2021 të kanë kaluar ty pothuajse 2 palë zgjedhjesh. Edhe ato vendore, edhe ato të cilët ka të bëjë me për të përgjithshme. Ajo që mua më bën të dyshoj është, po prokuroria tani kuptoi pas kaq shumë vite që kemi të bëjmë me abuzim? Nuk e kuptoi më herët kur normalisht që provat ose fakte prokuroria avokat nuk mund të hedhë fall. Nuk mund të hedhë fall çfarë do ndodhë, ato çfarë do thonë letrat apo letër porosit apo ekspertiza nga hetimi. Ka lidhje letër porosie nga jashtë shtetit. Ktu ka të bëjë me vendin, brenda vendit. E ka të thjesht, pra e kuptoni në cilën situatë jemi dhe në cilën paqartësi jemi juridike, po përftohesh për të dhënë shpjegime. Ftohesh sepse duhet të njoftoj organi procedues që ndaj teje do merret një masë sigurie. Edhe në rast se do të kishim masë sigurie, arrest në burg, arrest në shtëpi, ju duhet keni parasysh ose kontroll të banesës, zoti Dumani duhet niste kërkesën që të hiqet imuniteti deputetës dhe ministres. Edhe zëvendës kryeministres. Edhe për marrjen të pandehur duhet të nis kërkesa? Jo, në rast se do merret, për arrest në shtëpi dhe arrest në burg, duhet kërkohet dhe kontrolli të banesës duhet kërkohet imuniteti. Unë jam I mendimit dhe jo vetëm unë I mendimit, po jam I bindur që edhe detyrim paraqitje duhet kërkos aprovim nga parlamenti. Këtu dalim tek rasti Berishës pastaj. Po, dalim te rasti Berisha dhe unë them që shkelja Berisha nuk mund të vazhdohet më me shkelje të tjera. Për çdo mas sigurie ndaj deputetit, si është ndalim për të dalë jashtë vendit dhe detyrim paraqitje, është një detyrë që ja cakton një organ tjetër I drejtësisë, pra I pavarur, një pushtet tjetër. Dhe prandaj imuniteti në këto raste është absolut. Në hetim nuk ekziston imunitet, në gjykim nuk ekziston imunitet, pa kaluar përpara në parlament që të marrësh autorizimin. Prandaj unë mendoj, jemi në shkelje, në rast se do t'i vendoset ndaj zonjës Balluku detyrim paraqitje, jemi në shkelje të kodit të procedurës penale, jemi në shkelje të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, jemi në shkelje në Konventin Evropian të Drejtave të Njerëzit neni 5 paragrafi 2, jemi në shkelje të gjithë atyre
të drejtave dhe lirëve themelore të njeriut të cilët ne i kemi ratifikuar, sepse janë 20 prokurorë të cilët bëjnë kodit të procedurës dhe ligjeve të vendit tonë sipas interesit të tyre, thjesht e vetëm të tregojnë se sa të fort janë. Po janë më të dobës se sa ju nuk e imagjinoni dot. Prandaj unë them, në rast se zonja Balluku do të shkojë të hënën në prokurorinë, ose shkon në prokurorinë, ose shkon në prokurorinë, ose mund të shkojë edhe në një ditë tjetër, pavarësisht për sot, ka të thotë kjo gjë. Mund ta shtyp. Pra ju mendoni se shkoj sot mund ta shtyp, pse mos ta shtyp? Sepse nuk është edhe kaq shumë urgjente, sepse në rast se prokuroria do kërkonte një masë ekstreme, do të shkonte direkt në kuvend dhe s'ka pse ta takonte. Por dëgjoj diçka tjetër, diçka një sekret tjetër. Kujdes tani, me Ahmetin çau bën? Ai ishte deputet dhe nuk e thirrën Ahmetin, po thjesht çuan kërkesën. Çfarë bëri Ahmeti? Valiçet, iku, shkon në Zvicër. Çfarë duan të bëjnë te kjo? Kjo po i thënë hajde me avokatin tënd, më kupton? Shiko tani e ekstrem, ha? Vetëm në i prokuror i djathtëzuar mendon këtë, asnjë tjetër, më e mend që po them. Dhe e mban në prokurorinë e posaçme deri në maksimumi 10 orë. Mbajnë zonjën Balluku thua sot deri në maksimumi 10 orë në prokurorinë e posaçme nëse shkon. Po, e di pse kush është skenari ekstrem. Pa atë duhet të kesh prokurori duhet të interpretoj mirë kodin e procedurial. Në të njëjtën kohë, Dumani çon postierin e çon direkt në kuvend. Se ne sot kemi në kuvend. Kemi seancë kuvendi sot. Po. Bën kërkesë mblidhet të komisioni rregullores dhe Dumani bashkë me prokurorin tjetër në aspektin publik dhe në perceptimin publik i thot ne bërëm detyrën tonë, ja kërkuam direkt parlament të veproj sepse kemi precedenti Ahmetit që na iku jashtë shtetit. Më kupton? Pra, shiko, ky është skenar i bukur profesional, ky është profesional. Pra çfarë do të thotë? Unë të ftoj hajde në orën kaq me avokatin tënd, të mbaj aty deri në orën 6 të darkës, kupton? Dhe parlament duhet veproj shpejt. Dhe në momentin ku unë të mbaj dhe të jap ty disa informacione mbi situatën tënde dhe çfarë masa kërkojnë ndaj teje, dhe të shojë te bloku i sigurisë, më kupton? Sepse unë jam i bindur që parlament do marrë vendim pro meje, pra pro prokurorisë. Dhe kjo nuk kupton një marrëveshje politike juridike të parlamentit me prokurorinë. Po çfarë parlamenti kërkon kohë? Normalisht do lirohet me njëherë, as bëhet fjalë, nuk mbahet dot. Po thjesht kjo tregohet si një mekanizëm që mundet prokurori të justifikojë që unë po e marr zonjën Ballukën në kushtet e flagrancës. Sepse shiko tani,